Malësia e madhe është njëra ndër krahinat më të mëdha e më të bukura që ka Shqipëria. Sa më thellë i futen i këtij kanioni, aq më të mëdha bëhen edhe bukuritë. Kësaj radhe, shkojmë në malësinë e Kelmendit, ku në mes të verës ende nuk ka shkrirë bora. Komuna Kelmend ka 8 fshatra dhe secili prej tyre ka karakteristikat e veta. Livadhe të blerta i rrethuar me bjeshk, një oazë bukurive natyrore që të bën të ndjehesh si në përradhë. Ky është fshati Lëpush. Po zgjedhen. Mirë erdhë. Si jeni, a jeni mirë ju? Mirë falënderit. Si keni punën? Mirë, po shkojmë shumë. Mirë inshallah. Nga po vini? Po vim nga Kosova. Mirë se keni ardhë. Ku jemi këtu, na trego? Ne jemi në fshatin Lëpush të Malësisë së Madhe, zonës Kelmendit. A ecim pak ta shihim natyrën? Po atjetër si po. A don kështu a kështu? Po ecim kështu. Hajë, faleminderit. A na trego ku gjendet Lëpusha? Çfarë vendi është? Çfarë fshati? Lëpusha është në fshatin Kelmend Malësisë së Madhe. Lëpusha nuk është kënë e njoftun se ka kënë vetë zonë kufitare këtu, edhe nuk është e njoftun nga turizmi, po këto vitit e funit është pranëvu dhe është shumë i njoftun, të ashtu e ka njoft njerëzit ma shumë që ju pëlqen që i vinë për dytën herë. Fshat i vogël, por që të falë shumë për të shijuar. Ecja përmes ti është kënaqësi që nuk e përjetojmë për ditë. Aty ku korriku është me lumin plot ujë dhe borën e pa shkrirë, kjo e bën këtë vend vërtet të veçantë. Ka mundet një turist me vizitu këtu, çfarë vende keni, çfarë lagje? Po dolëm në këtë djatha, s'kena Gërbenin, Morinën, Jeshnicën, po dalim këtu balë për balë, kena Koprishtin, fin këtë majta s'kena Brishdolin, kena Vajushën, kena Dopkun, kena Trajanin, do po thonë shkon një javë, edhe nuk mund të skrërojnë turisti që me vazhdojt ditë për ditë me i pa. Sa lagje i ka Lëpusha apo sa banor, sa shtëpi? Lëpusha ka 3 lagje, Lëpusha për vete, lagja Grop edhe lagja Budaç. Me the për fise ka në lagja Lëpush ka ja 4 fise. Edhe do të thonë, edhe jena martu me një anë tjetër, për shembull me këtyre fiseve, pavarësisht se quhet një vlla për shembull që jena na vukël ne. Budaçi është Nikç, kurse Gropa është nga Selca. Që i kanë dalë këtu për mbijesh se Lëpusha, para 100 vjeç nuk është kënë vend i banushëm, vetëm për stane. Duke dalë atër këtu edhe mos me lëviz, kanë edhe dimnua dhe kanë vazhdoj jetën këtu. Vizitorët në këto anë janë të shumtë dhe nga vendet të ndryshme të botës. Është një fundjavë cilën e këshim planifikuar më herët. Këshim vizituar disi Shkodrën, por nuk këshim hyrë në Malësi. Nuk këshim hyrë tek malet, alpet, nuk këshim hyrë tek zona e cila është më e thepisur, më e bukur, ku ka ende borë, si mund ta shihni, është Maja Vajushës e cila është akome mbuluar me borë. Vit pas viti po investohet dhe po bëhen bujtina shumë bukura për të pritur turist, por për të pritur dhe shqiptarët. Pandemia na mësoi që duhet të vizitojmë vendet tona, ato që kemi më të bukurat. Pra s'është nevoja që të shkojmë përtej detit, përtej kufirit.
kemi shumë vende të bukura dhe realisht për shijojmë. Mikpritja e bujaria e banorve janë virtytet që japin më shumë kënaqësi vizitës. Këtu ende gjen vend shpreja buk e krip e zemë. Oj, zurë, mirë se jertë. Prej o zëtë marë, shnetë, gëzime, urojmë gjithë mira Kosovarë të tanë. Shumë prej banorve në konakun e tyre presin e përcjellin vizitor nga e mbar bota. Shtëpit i kanë shndruar në bujtina, ku nuk mungon asgjë që nuk e kemi në shtëpin tonë. Bujtina quhet Alpini Lëpush, në krahinën e Kelmendit, në largësi nga Shkodra 84 km. Aktivitetin në saj ka filluar nga viti 2006. Nuk ka ndonjë kapacitet mall, të 30 shtretëna për momentin, mendohet të 45 komplet. Është pjesë-pjesë, bujtina ka edhe luksin, përshkojmë drejt luksit, por ka edhe lloma që nuk janë të luksi. Është dhoma kolektive, dhoma individuale, ato shtëpijat atje janë, mendojmë që do shkojmë drejt luksit. Këtu çdo gjë është ndryshe nga përditshmëria e vendeve urbane. Çdo ushqim që servohet në bujtinat e Lëpushës është bio dhe vendore. Ushqimi është bio. Këtu në bujtinë është serviset të ushqimin tradit, kryesori. Atëherë nëse turisti ndodhet me ditë zgjata, dije që do bëhet mikse. Nuk do përdorin gjithmonë një ushqim tradicional. Cilat janë ato tradicionale, cilat janë? Janë kaçimaku, djathi zije, fërliku, çorbat e ndryshme. Këto janë në traditë. Maza. Këtu edhe nata ka hjeshi. Vizitorë të ndryshëm mblidhen rreth vatrës së zjarrit me këngë e muhabet, kalojnë kohë mjaft cilësore. Ich bin hier ja 2004 zum ersten Mal bin ich hochgekommen. Ja, und warum bist du zurückgekommen, no? Wieder? Ja. Bin immer wieder gekommen, weil es mir sehr gut gefallen hat. Und ich hatte mit einem Freund zusammen, mit einem Archäologen, hatten wir die Idee, man könnte hier einen Bergtourismus aufbauen. Të vizitosh njëherë Lëpushën, pa dyshim se do ktheheni prapë, për të shijuar çdo gjë që na mungon në jetën urbane.